Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Nuk do të shkoni më të dentisti, këto dy përbërës do ju bëjnë dëmbë të bardë si bora. Shumit sa nga ne dëshiroj më t'japin dëmbëve vëmëndjen e merituar. Në këtë mënyri dëmtoj më shumë se sa duhet. Në këtë video do ju të regoj disa përgjerja të mira për të pastruar dhe mbët në mënyrë naturale. Gjithashtu kjo përgjerje është e mirë për largimin e erës e keqët e gojës. Bëhet fjala për gargarën e cila për të eqër gurzat bazohet e soda e bukës. Bikarbonati natriumit është i një orës një nga pastruesit më të mirë në dispozicion që mund të përdoret në qindra aplikime, duke përfshirë këtu edhe higjene orale. Përveç kësaj ajo përdoret shpesh direkt për larjen e dhëmbëve, për shkak të efekteve të zbutse dhe heqje në njollave, si dhe baktereve dhe mikrobeve që shkaktojnë dëmtimin e dhëmbëve dhe frymën e keqe të gojës. Përzjeni sot bukë me krip. Pastaj lagni furçën e dhëmbëve me ujë të ngrohtë dhe përsërisni këtë përzierje më sipër. I dhëmbët dhe i shplani gojën në mënyrë natyrale. E përsërisni këtë trajtim për rreth 2 minuta dhe aplikoni të paktën një herë në javë. Pastaj e përzjeni produksidin e hidrogenit me ujtë ngrohtë dhe shplani gojen të uaj për një minutë, më pas e lanja të me ujtë bolqë. Përdori një kryajtë se dëmbërsh për të larguar ndë një papas të rti dhe shplani me ujtë të ftuhtë, me këshilu e shmja është të përdori mi fillit dëntarë mund të përsëris një këtë procedur një herë një javë në mënyrë që të keni edhe pastrimin e duar dhe tyre. Kurse aplikimi i pastrimit të dhëmve me fil dentar mund të bëhet pas do ushqimi në mënyrë që të largoni pa pastërti. Êshtë e shme që të mëse gëltis një asë këtë shpërlarës pasi ka disa përbërës që mund të iritoj në stomakun tuaj. Alternativat e para që na vinë në mendje nga dentistët janë edhe aplikimi i pastrimit në mënyra të thjeshta në kusht të shtëpie. Gjyra e dhëmve ose kafe në një gjëndje të varfër të dëmtimit të tyre mund të rris edhe problemin e gurzave, ose atë që quet tartar. Nëse nuk e pastrojma tërë, mund të shkaktoj edhe problemet të peridontitit. Ato që në uvejiten për pastrimin e dhëmve në mënyrë naturale të pak të njerë në javë, janë në sot buke, krip, produksit hidrogeni, uj, furqë dhe dhëmbësh, një filxan dhe larës goje antiseptik. Hapi parë që duhet të rmerë një është. Përzjeni në një filxan një lukë gjedhe me sot buke, një një gjusëm lukë e qaj me krip, më pas shtoni në të uj të ngrohtë. Me anë të furqës e dhëmve, pastroni dhëmbët me këtë përzirje që kryuat. Kë proces e për 2 minuta. Hapi dytë, Në një filxan hidhni protoksid hidrogeni gjithashtu shtoni edhe ujë të ngrohtë. Këtë procedur e aplikoni në shpëlarjen e gojës për 1 minutë. Hapi i tretë. Përdorni një fill dentar. Më pas ju do të keni një pastrim rrënjësor të dhëmbëve tuaj dhe duhet të keni kujdes që të mos i aplikoni shumë fort në mishrat e dhëmbëve. Hapi i katërt. Përdorni larës antiseptik ose shpëlarës goje, i cili mund të jetë krijuar në mënyrë natyrale ose i blerë në mënyrë të zakonshme që mund të aplikohen në tuaj për të sjedhë përfitime dhe duhura. Ashtë të rëndësishme që të aplikon një recetat dhe duhura për shëndetin tuaj uaj dëntar, pasi në këtë mënyrë du të mbroni shëndetin e dhëmve. Aplikimi i pastruesve të dhëmve duhet të bëhe në mënyrë të kujdeshme që mos të dëmtoj si përfaqin e tyre. Duk e recetat dhe duhura, du të keni edhe pastrimin e duhur. Të gjithë e se sa e rëndësishme është higjena e gojës por edhe në rastit kur pastrimi bëhe 2 ose 3 erë në dit me furq, në dhëmë mund të mbeten ende bakterje. Nësa ato bashkohen me proteina dhe grimca ca ushqyve se ato formojnë në plakat në dhëmbë tuaj të cilët mund të shkaktojnë në probleme serioze të mishrove të dhëmbë dhe duke si edhe edhe rënjën e dhë tyre. Pastrimi mund të bëhet edhe me një përbërës të vetëm, citon Brightside. Një për tyre është edhe aloe vera, Aloe vera është një produkt për të pastruar dhëmbët, butësisht largon bakterje. Ju jo mund të përdojnë i vetëm gjelin aloe verës ose në një alternativ të apërzinja të me glicerin, limon ose sot buke. Një ndihme të madhe je për dhe djathi. Nëse ju hani djath para vaktit, do të ndihmoni në neutralizimin e acidit që ndikon në prodhimin në atyre plakave mbidhëm. Lule shtry dhe domatet gjithashtu janë në përbërës efektiv. Ato janë të pasur me vitaminën C dhe kjo është një arsye përse është e mirë të fërkoni dhe mbëtuaj me lule shtry dhe domate. Po le të qëndrojmë të përbërjet të tila që mund të aplikoj në dhe mbëtuaj në mënyrë naturale. Fiqë gjithashtu ka në një ndihme të madhe në shëndetin dëntarë. Merë një katër fiqë dhe i përtypni nga dalë në mënyrë që gjëndratuaja të përshtymës të stimuloj përshtymë duke mbajtur për shtymër shumë në gojën tuaj do të eviton një erën e keqe. Lëvore e portokallit janë një tjetër përbërë dhe shtëpjak që ndihmonë në pastrimin e dhëmve tuaj. Ato janë të thjeshta dhe lëkura e portokalit është ofron shumë vlera. Gjithashtu, edhe uthulla e mollës mund të aplikohet si një përbërës bazë në pastrimin e dhëmve tuaj, por është të rëndësishme të mos aplikohet më shumë se njerë në jatë. Disa njerës me dojnë nëse për te e qurë pa pas të rdit e dhëmve, duhet të lajnë me të vërtet shumë fort, por kjo është një gabimi madhë. Si do qoftë kjo është lakë së vërtetës pasi që shtresat e parat të dhëmbit janë të buta sa që mund të hiqen ma një copë plur dhe kështu është e rëndësishme të mos i fërkoni shumë dhëmbë tuaj në mënyrë që mos të dëmtoni smaltin e dhëmbëve. Arsyeja se përse keni nevoj për një furq dhëmbësh e cila duhet të përshtatet me dhëmbin të uaj, është ajo mund të qoj edhe në papas të, të grumbulluara në gojen të uaj dhe gjithashtu. Aplikimi gabuar i tyre mund të kryoj probleme. Pra është e rëndësishme që gjithmonë të përshtas një furqën e dhëmve me budësin e tyre, të përdori një furqë elektrike për dhëmbët, të mba një furqën tuaj në, në dhëmbë vetë me tregishta, të siguroni që pasaj dhëmbë tuaj të pastrojen mirë dhe të largoni që do pa pastërti nga goja juaj. Shumë e rëndësishme që të mos leglizhohet larja e dhëmbëve gjithdo ditë, si do mos në mëngjes dhe në mbrëmje, për të pasur një i gjenorale më të mirë. Mënyra se si pastroni dhëmbët tuaj me produktet që keni në shtëpi, është alternativë që ose mund t'i ofroj shumë përfitime, ose nuk mund t'i lajë si duhet. Nëse keni shpenzuar shumë para, për zbardin e dhëmbëve, ka dhe procedura naturale që ndihmojnë në për një i gjenorale më të mirë dhe gjithashtu për një bardësi më të më regu të dhëmbëve tuaj por arrojme që është shumë e rëndësishme t'i kushtoj me vëmëndje buzë qërshjes, pasi pas Brightside, ajo është gjëja kryesore që në arrit vetë vetësimi. Gjëngjefili me krip është një nga nevojat më të mira që mund të aplikohe në si përfaqin e dhëmbit për të pasur dhëm të pastor. Ju nevojitet gjëngjefil, krip dhe limon. Brightside rendit të gjitha arsyet të këture recetave përse duhet i përdoni vazhdimisht për bardësin e dhëmbëve grini një pjesë të vogël të xhenxhefilit. Kjo mund të bëhet me një rende. Merrni një të katër të në lugës së çajit me krip, shtojini në xhenxhefil. Prisni një fet limoni, shtrydhni lëngun dhe i përzjerni me përzierës të mirë. Aplikoni atë në furçën e dhëmbëve. Gjithashtu kështu do të keni një pastrim më të mirë të dhëmbëve tuaj në mënyrë natyrale. Kjo recetë këshillohet të pakëtën më shumë se një herë ose dy herë në javë. Në ndihme do ju vje dhe përdorimi i kripës e spon. Ju nevojitet kripë e spon plus uj. Përzjeni kripën uj në pjesë të barabarta, i përzjeni dhe i sakripa të tretet plotësisht. E aplikoni përzjeni në dhëmbë tuaj me furqë dhe dhëmbësh dhe gjithashtu eshtë plan i gojën më pas me uj të pastër. Kjo do të ndihmoj në largimin e qdo bakterje në gojën tuaj dhe në siedhe në një bukurie më të mirë të shëndetit tuaj dëntarë është të rëndësishme që të aplikoni pastrues natural në dhëmbëtuaj para se të shkoni tek dentisti. Gjethet e mentes dhe vaj arës e kokosit gjithashtu janë një ndihme madhe për shëndetin duajnë dentar për të rikëthyër busjeshën e bukur. Ju nevojit e në gjethet e mente dhe vaj kokosi. Coptoni gjethet dhe shtoni vajnë e kokosit, i përgjeni mirë dhe aplikoni përgjeri në dhëmbëtuaj me furqë dhëmbësh mos përdori më shumë momente 3 dhe në 5 gjethë janë mëse të mjaftueshme. Produksit i hidrogenit me sot buke Ju nevojitet produksit i hidrogeni dhe sot buke e përgjeni sotë në bukës me produksitin e hidrogeni në raportin një me dy. Butës i lani dhëmbët me këtë përgjere dhe më pas ishtë plani gojen me huj në mënyrë që të keni pastruesit dhe duhur. Pluri kakaos është një tjetër produkti cili mund t'ju vinë në ndihme për pastrimin e dhëmbëve për shdo problem që mund të keni, duhet të para qiteni të këtë dentisti. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mosës vëndësojnë në këshilat të dentisti tuaj ose ofruesit të kujdesit dentar, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet, masa para prake ndërve primet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj të dhëndve. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoja të i bonit like, dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.